Shqipëri, duke qenë se veti vet dallëndyshe Bici në vitin 2017 ka qenë ajo e cila ka dhënë lejen zhvillimore për kompleksin turistik Prestige Resort dhe që në vitin 2022 është vet dallëndyshe Bici e cila në krye të IKMT-s firmos dhe sjell këtu IKMT-n për të shëmbur një nga resortet më të mira të bregdetit shqiptar, një resort elitar, e thënë ndryshe. Dhe ajo se çfarë po shikoni tani drejt për drejt është prishja e asaj zone që njihet si restoranti i Prestige Resort dhe që po ndodh tani në këto momente ku themi fadromat e IKMT-s janë duke goditur të gjithë pjesën ballore të Prestige Resort. Pra duke nisur kështu prishjen e këtij objekti për cilin patjetër duke qenë se e kemi përsëritur edhe në thirrje edhe në lidhje të tjera ka qenë vet qeveria socialiste ajo e cila me eksponentët e saj më të lartë duke nisur nga kryeministri i vendit, por edhe të tjerë persona të rëndësishëm kanë etiketuar Prestige Resort si një nga vendet objekte turistike e cila është model edhe për të tjerë dhe do të ishte model edhe për ndërtime të tjera që mund zhvilloheshin apo edhe për biznese të tjera në fushën e turizmit që janë ekzistuese. Në fakt kjo situatë që vim ditën e sotme ku po të njëjtët njerëz që kanë kryer lavdërime dhe jo vetëm por kanë publikisht kanë deklaruar se Prestige Resort është nga ato vende që duhen marrë shembull janë po këta njerëz që ditën e sotme me në krye kryeministrin e vendit janë këta persona që kanë dhënë vendimin, kanë marrë vendimin për të shëmbur pra këtë godinë Prestige Resort dhe duke dëmtuar jo vetëm themi imazhin e Shqipërisë, por edhe turizmin e Shqipërisë në vend apo edhe në arenën ndërkombëtare, duke qenë se pushuesit të cilët vinë në këtë pjesë të Shqipërisë, pra në Durrës, në Golem posaçërisht janë njerëz që vinë jo vetëm nga Europa, që ne kemi parë turist polak, austriak, gjerman, holandez e të tjerë, por edhe nga vendet si Suedia, si Danimarka apo edhe Amerika. Pra janë të shumt njerëzit të cilët kanë zgjedhur për hir të cilësisë dhe komoditetit që ofron Prestige Resort, kanë zgjedhur pra këtë vend për të kaluar pushimet e tyre dhe tashmë duket se nga dita e sotme nuk do të ketë më pushues të cilët do të preferojnë, pra do të zgjedhin këtë resort, duke qenë se hakmarrja e shtetit shqiptar ndaj politikës editoriale të News 24, Panorama dhe Balkanweb, duket se është mjaft e ashpër, duke shkelur edhe ato firma apo vendime që ata vetë kanë dhënë për këtë leje zhvillimore që është dhënë Prestige Resort. Një hakmarrje e cila ka nisur që prej kësaj vere, ku ne vetë kemi qenë në transmetim të drejtë për drejtë dhe kemi raportuar të gjitha të se çfarë ka ndodhur, kur ka nisur dhe nga ku po vazhdohet edhe në muajin dhjetor, ku duhet përsëritur dhe duhet theksuar se edhe në këtë pjesë të vitit, pra është sezoni dimëror, ai i cili është mjaft i rëndësishëm për Shqipërinë dhe që Prestige Resort e përballonte më së miri, por jo vetëm kaq, por duke mbajtur në punë edhe qindra familje të cilat edhe në këtë kohë, pra jashtë atij sezonit veror, kur ne dimë që shumica e familjeve shqiptare kërkoi një punë tremujorshe, këta ishin pafund familje nga Durrësi, të cilat ishin dhe punonin në Prestige Resort duke mbajtur pra shqiptarë që me bukë familjet e tyre, duke mbajtur fëmijët e tyre me shkollë apo duke kujdesur për çdo gjë problem shëndetësor në sajt të rrogës që merrnin në sajt punës që ata bënin në Prestige Resort. Dhe patjetër, e gjitha kjo se çfarë po ndodh do të thotë edhe më shumë familje të papuna në një kohë kur patjetër Shqipëria po vuan më shumë se asnjëherë ikjen masive të brezit të ri nga Shqipëria dhe kjo patjetër teksa shikohen raste dhe ngjarje të tilla kur rreth 200 familje, 200 persona më saktë, por 200 familje se çdo person i përket një familje punojnë dhe do tashmë do dalin në rrugë patjetër që për ata të rinj, duke qenë se këtu shumica janë të rinj që punojnë, patjetër rruga e vetme e tyre nuk do të jetë më Shqipëria, por do kërkojnë një mundësi tjetër jashtë Shqipërisë dhe patjetër veprimet e tilla hakmarrëse që vijnë nga qeveria
qeveria shqiptare nga ai vënd apo nga ai subjekt i cili duhet kujdeset maksimalisht për jetesën e qytetarëve të tij duke sjell punësim, por edhe në ato raste kur nuk sjell punësim dhe këtë e bën një firmë apo një biznes privat, përsëri ndodhin këto ngjarje të tilla që këta njerëz, pra drejt 200 punonjës që punojnë në prestigj resort, tashmë do duhet që të dalin në rrugë. Osman, ka një tërheqje.